Bukurit natyrore janë të pafundme në Shqipëri e një ndërto është edhe liçeni i Bovillës, i cili gjendet 14 km larg Tiranës. Nëse jeni të apasionuar pas turizmit malor, ciklizmit, ngjitjeve mbi shkëmbinj apo edhe adhurues të kampingut, ky është destinacioni perfekt. Zona përreth Bovillës ofron një pamje mahnitse me grykën e Bovillës, shkëmbinj përreth saj, e kështu ka tërhequr mjaft turist, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj, të cilët e apasionuar pas natyrës zgjedhin ta shfrytëzojnë këtë relief për sportet malore, por edhe për një fundjavë relaksi e qetësie. We like Albania a lot. Na pëlqen Shqipëria shumë. Është si një thesar i pazbuluar. Ishte një zgjedhje rastësore. Nuk kisha qenë në këtë anë të botës, se po më pëlqen shumë. Është hera e parë që vim. Nuk dim shumë për Shqipërinë dhe duam të mësoj më shumë. Për të e vendet këtu. Utrëfyesit e guidave turistike shprehen se për çdo të huaj që vjen në Shqipëri, liçeni i Bovillës është një ndër vendet kryesore që sugjerohet për të vizituar. Liçeni i Bovillës është në listën tonë të guides për të sjellë turist, sepse është një vend shumë i bukur. Është unik në llojin e tij, le të themi, sepse ka malet përreth dhe ujë të kristalt. Është një destinacion shumë i bukur për ta parë turistët që vijnë për të vizituar Shqipërinë dhe ata shijojnë vërtet natyrën. Liçeni i Bovillës është shumëmbledh si më i madh i rrethit të Tiranës, i cili rrethohet nga një kuror malesh, si mali i Brarit dhe ai i Gamtit. Rruga që të çon deri më këtu është e gjitha asfaltuar, përveç se një segment rural i cili gjithsesi është i kalueshëm edhe për makinat e vogla. Nëse deri më tani nuk keni ardhur ende në liçenin e Bovillës, vendoseni atë në listën e vendeve tuaja për ta vizituar. Për Top Channel, Leda Hysa.